Parakalim, dinjitosit shqiptarve në ditën e falënderimeve në Filadelfia. Të shumta janë veprimtarit që organizon shoqata Bite Shqipes për ndërt të 28 nëntorit ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Për shoqatën, nëntori gjithmonë është ditë marshimi, ka 5 vite që shoqata është shtuar në një veprimtari të rëndësishme që zhvillohet në Filadelfia dhe përkon bukur me festime tonë në të fesës kombëtare, është pjesëmarrja jonë në paradën Holmesburg My Fair Thanksgiving Parade. Kjo paradë zhvillohet qysh nga viti 1976, viti i saj themelimit organizohet në North East Philadelphia përgjat Frankfort Avenue. Në këtë paradë parakalojnë grupe të ndryshme politikan vendor në nivel të qytetit dhe të shtetit, organizata, shoqata, biznesa vendore, grupe artistike, banda muzikore, shkollore. Këtë vit parada u zhvilluar ditën e diel me 21 nëntor, një ditë me qiell të vrentur, por me një kohë të butë të përshtatshme për të mashuar vitin e kaluar. Për shkak të pandemisë, kjo paradë nuk u organizua. Prandaj këtë vit të gjithë e kishin mirë pritur me entuziazëm. Të dy anët të rrugës në cilin zhvillohet parada ishin mbushur plot me qytetarë të harreshëm, të cilët me fytyra të qeshura përshëndesin pjesëmarrësit. Kjo paradë është një rast i mirë për të paraqitur para qytetarëve të Filadelfias veshjet, kostumet tona kombëtare nga krajina të ndryshme të Shqipërisë, muzikën dhe vlerat tona kombëtare. Nxënësit të shkollës shqipe Gjuha Jonë, që drejtohet nga shoqata Bite e Shqipes, ishin veshur me veshjet e bukura kombëtare së bashku me prindrit e bashkëkombësit të shumë marshuan, të shoqëruar me këngët e valla shqiptare, kumbi zotëronin ato me motive adetare, duke filluar nga himni ynë kombëtar.